Zonja dhe zotrin, do kalojmë tani në hapësirën e intervistës me mua në studio në një lidhje të drejt për drejt me Skype. Do të bashkohet ish deputeti i Partisë Demokratike, zoti Tiranë Shehu. Përshëndetje, zoti Shehu, falenderoj që u bashkove me mua në këtë bisedë. Përshëndetje juve. Zoti Shehu, do të anisja pak me një deklaratë të ministres Ogerta Manasterliu në lidhje me kapacitetet e 4 strukturave spitalore COVID, që si pas saj janë 550 shtretër. Nërko, si pas zëvundës drejtoreshës qësutës, në një deklaratë të dhënë më herët, vetëm spitali COVID-4, i cili nuk është hapur ende, ka 100 shtretër. Pra, një logaritje shumë e thjeshtë, 550 minus 100 shtretër që nuk janë hapur akoma, i bje 420 shtretër. Nërko, që ditën e djeshme nga ISHP-ja janë raportuar 471 të shtruar. Pra, shumë se sa kapacitetet që disponohen aktualisht në 3 spitalet COVID. Si pas informacioneve që ju keni, në lidhje me këtë raport të shdrejt, le të themi, të numrit të infektuarve dhe të shtruar me raportin e kapacitetetve që disponohen në këtë moment e Ministria Shëndetësisë. Nga vinë këto shifra dhe a mund të ketë të infektuar në vëndet të tjera të rretheve, sepse në spitalet COVID nuk mund t'jen kaq persona? Shiko, së parë njerë në kam ndjekur këtë logik aritmetike, do thojë të një shkolle 8-veçare të Ministrisë Shëndetësisë, a dikujt tjetër të qeverisë në lidhje me kapacitetet spitalore. Nuk llogaritë shumë. Kjo nuk ka të bëjë as pak me logjikën e politikave shëndetësore, shërbimin shëndetësor dhe kujdesin shëndetësor. Qose ne llogarisim që kemi për shumë 400 shtretër, dhe kur ti mbushim ato 400 plot, këtu dalin më shumë sëmurë dhe llogaria reale, po supozojmë se janë 400 shtretë dhe 400 smurë, pas e të shkëndje spitali tjetër, është një logjikë absolut të infantile, thjesht aritmetike, mekanike, dhe që s'ka asgjë të bashkë me logjikën e politikave shëndetësore. Sepse logjika e politikave shëndetësore është më ndryshe. Nuk është një politikë aritmetike e shkollës 8-veçare, që mbledhim shifrat dhe ka qemi. Logjika e politikave shëndetësore ka bërë me disa parime shumë të rëndësishme të epsore të sistemi shëndetësor. Së pari, që sistemi shëndetësor duhet të jetë sa më afër qytetarit. Qytetari duhet të ketë sa më afër shërbimin shëndetësor, qoftë pashësor, qoftë spitalor. Së dyti, në qoftë se ne mendojmë që një spital do ngarkohet 100% të shtretit të dini të jeni të bindur që shërbimin shëndetësor, cilësia shërbimin shëndetësor ndaj pacientëve në një spital të tillë të bikë ngarkuar, do të bjerë shumë. Aq më shumë për spitalet tona, ku kemi një numër shumë të vogël mjekësh për pacientë, ku kemi një pacientë në turnë për 14-15, falë, një infermierë në turnë për 14-15 pacientë të tjilë të rëndë, ku në mëni të tishte një infermierë për 4-5 pacientë në turnë, kur kemi absolutisht kushte jo të mira qëndrimin e kemi dhome me 5 tretër, nuk mund të mbajnë të smurë të tjilë në një dhome me 5 tretër, është absolutisht dëmtuse, shkatruse, e papranushme, që mund bashkë 4-5 smurë të tjilë të rëndë, se këta janë smurë të rëndë, nuk janë smurë të letë, smurë dhe COVID, nuk janë e komplikacione, në një dhomë të vetme, është absolutit një shka e pa imaginushve për një sistem shëndetësor të zhvilluar. Nga anë tjetër, pa dyshim, duke e koncentruar të smurët në dy spitale, duke pritës që do të mbushen, plot, 100%, pasaj të shkojmë të spitale tjera, ne shkojmë të spitale tjera nesër pa pregatitur ato. Ndërsa një qëse të filloj gradualisht vajte e pacientën në spitalit të ndryshme, absolutisht do bjeri tensionit e presionit në spitalit që janë, do bjeri nga kesën e smurve në spitalit që janë, do bëhet më mirë shërbimi shëndetësor dhe e tyre smurve, i smuri do filloj të domar, do filloj të duke hapur shpitalit periferike, i smuri do filloj të marri shërbimin shëndetësor afër banesës ti, afër familjes ti, me një element shumë të rëndësishëm kjo, psikologjik, moral, por dhe ekonomik për qytetarët. Dhe nga në tjetër ndërkaq, spitalet do përgatiten që kur të shtohet fluksi pacientëve, të jenë të përgatitur. Sepse qoftë një spital, nga 0 pacientë që ka për një gjë, do shkojnë një numër të lartë, ta dini që ai është pa përgatitur, i pa eksperiencë dhe pa dyshim se si është shërbimi të tij ndaj qytetarit do vjen të rënë. Pra, një logjikë e tillë që thua sot, presin të mbushin to, pastaj të hapim tjerët, për mua është një logjikë absurde, që nuk ka asgjë të përbashkët me logjikën e politikave shëndetësore, me kujdesin e shërbimit shëndetësor, me parimet e shërbimit sistemi shëndetësor ndaj qytetarëve, qoftë për anën e hapësirës, qoftë për anën e cilësisë mjekimit, qoftë për anën e mbikapësjes së spitaleve.
E njëra gjë ndodhet me kujdesin parsor, shikoni çfarë ndodh. E kanë koncentruar çdo gjë te kjo urgjenca. Duke lënë jashtë mjekun e familjes. Pra, e njëta gjë largohet shërbimi shëndetësor nga qytetari apo qytetari nga shërbimi shëndetësor, sepse qytetari është afër mjekun e familjes, mbi ngarkohet një strukturë që s'mund të bëj ballë të bën kolaps. Qëndron dhe ri e pa trajnuar, pa eksperiencë, e pa futur në lojë një strukturë kolosale e madhe si kujdesi pasor, ashtu si qëndron dhe spitalet tona periferike, të cilat nuk janë pak. Ne kemi shtetë, nuk është se nuk kemi shtetër. Ne kemi shfrytëzimin shtetër në Shqipëri. Të spitalet tona, megjithëse është i vogël numri absolut, 2.2 për 1000 banor, është 50%. Pra ne kemi shtetër që mund të shfrytëzojmë në këto momente për këtë sëmurë të spitaleve të cilët realisht duheshin përmirësuar konditat, duheshin furnizuar, duheshin riazhonuar dhe ishin gjithë të muaj, që nga muaj shkurt deri në sot për ta bërë të punë dhe ne kemi kuar të çështje që në muaj shkurt dhe nuk është bërë dhe janë lënë në këtë mënyrë tashmë. Dhe sot thuhet që prit se kemi apo s'kemi dy shtretër bosh në spitalet qendrore, që është çështë rapide të mendosh ti, por mos folur pasaj për datat juve, që shifrat e të shtruarve dalin më tepër se shifrat e shtretëve në situacionet të spitalit. Po edhe se ku t'ishin aty, prapë është një politikë shumë njope e kujdesit për sëmurëve dhe aktivizimit të sistemit spitalor shqiptar, kjo që pëndosët nga kjo ministri. Pra, zotë Shehu, ku mendoni ju që po trajtohen këta 21 pacientë të cilët janë mbi kapacitetin që është dhënë nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë? Atë të nëjë thotë Ministrija Shëndetësisë, unë nuk e gjej dot të gjë. Atë të nëjë thotë Ministrija Shëndetësisë, unë di këtë gjë që e gjithë kjo politikë është e gabuar. E gjithë kjo politikë s'ka asnjë bazë profesionale. E gjithë kjo politikë është një politikë miope me një qëllim të vetëm, qoftë për kujdesin pasor, qoftë për sistemin spitalor, qoftë për laboratoret në bërjen e ekzaminimeve e tamponeve që u bë, për ta centralizuar procesin në një ose dy duar. Pse? Për të mos pasur transparencë. Sepse ata kanë frikë nga transparenca, kanë frikë nga e vërteta, e mbajnë të mbyllur, e mbajnë të centralizuar totalisht, duke mos lejuar zgjerimin e aktivitetit, sepse zgjerimi i aktivitetit, decentralizimi, padyshim krijon më shumë transparencë. Dhe ajo për cilën kanë më shumë frikë ta njerëz, është pikërisht transparenca dhe jo, dhe nuk kujdesen fare për nivelin e shërbimit shëndetësor ndaj qytetarit, ndaj shëndetit të qytetarit, por vetëm për sa mekanizma propagandistike dhe politike për ta mbajtur mbyllur këtë çështje. E qartë. Zotë Shehu, keni informacione nëse ka persona që po trajtohen në rrethe me sëmundjen e COVID-19 dhe nuk janë transportuar në Tiranë në spitalet e posaçme anti-COVID? Shikoj, unë e thash edhe para dy ditësh, është një amulli total, është një kaos total me spitalet periferike. Një kaos total i cili realisht dëmton jo vetëm shëndetin e pacientëve, por edhe anën epidemiologjike të banorëve në nivel vendit. Çfarë po ndodh? Sot un po ja u them, ne kemi një të sëmurë me Covid, jo pak që trajtohen në spitalet periferike. Pa u legalizuar kjo punë, pa u formalizuar kjo punë. Një gjë e tillë është të mohuar nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë në fakt. Kështu është, si jo them unë. Unë me këtë rast dua të përshëndes ato spitale dhe ato stafe mjekësore që me përgjithësinë e tyre kanë marrë pacientë me Covid, sepse realisht më mirë i trajtojnë ata atje, afër familjeve të tyre, në ato kushte që kanë, megjithëse nuk janë paplotësuar, se sa në një spital të mbi ngarkuar 100% në kapacitetin e tij në numrin e shtretëve. Pra, realisht jemi të bindur që padyshim një smur pasaj që komplikohet, që ka një problem të veçantë, mund transportohet. Por mos hapja dhe mos aktivizimi spitalit periferike, unë da konsideroj një krim, absolutisht. Unë da konsideroj një paradoks. Unë të akusoj diçka që shkon ndesh me natyrën e njeriut, me objektivin e sistemit shëndetësor për qenë afër qytetarit, me kushtet e atij dhe me relaksimin, me ulin e tensionit dhe presionit në spitalet qendrore, edhe mbi personelin e spitalit qendrore i cili realisht po punon me devotshmëri, por është i zëruar nga ana fizike, nga ana psikologjike, pikërisht në sajtë mbi largese. Dhe prandaj unë them që katë sëmurën e Covid i trajtohen në spitalet periferike, jo pak, në kushtet ku nuk ka protokolle për ta. Dhe tu kryen dy probleme të mëdha. Në njërin anë, veprohet në mënyra jo formale, po informale. Në anën tjetër, duke mos lënë këto muaj të spitalit të papërgatitura për të trajtuar sëmurë Covid, dhe duke improvisuar ata vetë disa ambiente për të trajtuar sëmurë të tillë,
pa dyshim që thyen rregullat epidemiologjike. Prandaj duhet të shmenduar qartësisht që punë, me shumë urgjencë, muaj përpara që punë e kemi thënë, përgatitja e reparteve COVID në ato spitale, duke respektuar të gjitha rregullat epidemiologjike, qoftë aty reparteve, qoftë spitalit, që nga niveli i urgjencës, që nga niveli i pranimit në ardhje të sëmurëve, që nga niveli triazhimit të sëmurëve të cilët duan struktura speciale të veçanta, që në qofë spitali nuk e ka dhe duhet ngritur dhe i rëgja me mirë, si shkën bëjmë kudo, në hyrën spitalit, struktura speciale të leta për të pritur të sëmurë. Jo një tendë prej letëse si shkën parë dikuta, nuk është ajo, jo. Po janë struktura që duheshin sjellë, porositur dhe ka plot në botë të tilla që vinë brenda pak ditësh dhe instalohen brenda pak orësh. Pra, kjo duhet bërë dhe kjo duhet bërë. Sepse këtu kemi kontradikt të madhe, kemi problem shumë të madhe tashmë. Ne kemi sëmurë kohë spitali periferike, nuk kemi protokolle dhe nuk kemi struktura të përgatitura dhe të legalizuara për të gjë, gjë që padyshim krijon probleme epidemiologjike. Në qovë se në të spitalit ishim pregatitur për panuar të smurë, ashtu si shduesh pregatitashim, ashtu si shduesh të ndodhë, duke që dorë nga kjo logik aritmetike e shkollës filore, absolutisht e në të bindur që smurë da njeri vetën shumë mirë atje, shërbimi shënësor dhe ishe cisor, spitalet qëndrore do të dekongestionoheshim, personeli në spitalet qëndrore do të ishte jo në të presion ka i të madhë, në qofë se kujdesi parsor dhe ishte eficient që në fillin fare, duke më mbrojtoj kujdesi parsor, e qartë. Bindu që dhe kjo eficient që është nuk dhe ishte në depresion, dhe shqipimin qytarë dhe ishte shumë i mirë dhe shumë më cilësor, dhe t'i në të bine që qytarë dhe ndjede shumë më tepër vetë mirë me shqipimin mjekun e ti dhe familjes. E qartë. Zoti Shehu, në fakt, unë do ndalisha pak tek një deklarat e juaj asaj përket edhe vaksinës anti-grip, e cila vjen nga Korea Jugut, dhe ju thoni që nuk është certifikuar nga FDA-ja dhe ECDC. Ndërko, gjithashtu në Gjermani ka filluar edhe implementimi i vaksinës anti-Covid nga në tjetër. Ndërko, ka dy baras peshime që në fakt akoma nuk kemi para asgjë dhe në vëndin ton. Kur pritet vi vaksina anti-Covid në vëndin ton dhe pse i në shprehur kështu ju për vaksinën anti-grip në vëndin ton? Kjo është një vërtet, nuk thashë një gjithë qëdiqme. Letë në tregojnë qertifikatën e EMS apo të Food and Drug Administration të vaksinës anti-grip. Jo. Ajo vaksinë ka në përmjet disa strukturët të OBSH-s, të cilët të shpëndajnë vaksinat të pa qertifikuara nga EMA apo nga Food and Drug Administration. Nuk të janë të mira se të mira, nuk e di. Po di që nuk janë të qertifikuara. Dhe në momentin që nuk janë qertifikuara, për mua shkelur apo më mirë të vënë rrezik siguria medikamentoze. Dhe gjithë këtë organizëm që organizonë këtë gjë janë të ndërtuara për të furnizuar vëndet e pazhvilluara, kryesisht vëndet afrikane. Pra, realisht, ne kemi marrë dhe jemi furnizuar me të tila vaksinash të standarteve të vëndet afrikane, jo standarteve të bashkimit europian. Pra, me vaksinat të cilat nuk lejohen të qarkullojnë në vëndet e bashkimit europian, në shtetet bashkuarat Amerikës, në Zvicër, në Australinë, Kanada, në Izrael, në vëndet e zhvilluara. Pra, ne e kemi rështuar vetën tonë në listën e vëndet pazhvilluarat Afrikës qëndrore. Të njëjtën gjë, po bëjmë edhe me vaksinën COVID, për cilën e imi lidhur vetëm e COVAX-in, i cili është një organizim i OBSH-s, që siguron vetëm 20%, për vetëm për 20% të popullsis të atyre vëndet që aplikojnë në të vaksinën dhe kjo me afat kohor deri në fund të 2021-shit, vaksina në shumitën dërmuset të tyre të pa qertifikuara nga EMA apo nga Food and Drug Administration, dhe që është një organizëm për kryer balancimin e shpërndarjes vaksinës për vëndet e pazhvilluara, për vëndet afrikane. Shikoni listën aty që kanë aplikuar te COVAX-i, dominon e tëra Afrika apo vëndet të tjera të pazhvilluara. Kur vëndet e bashkimit europian kanë kontraktuar direkt me firmat, kanë kontraktuar direkt me kompanitë, kanë kontraktuar nëpërmjet Brukseli që mund ta bëshin edhe ne këtë punë direkt apo nëpërmjet Brukseli apo nëpërmjet vëndet të rastisë të bashkimit europian. Apo mund bëhesh edhe rruga tjetër, që e bëri Kosova, që mori një kredi nga banka botërore, dhe ajo bëhet garante, e kredin e paguan Kosova. Po pse nuk është sjellë kjo, pse nuk është implementuar pra sjellja e kësaj vaksine në vendin tonë? Pse nuk ndodh? Se kemi një papërgjeshmëri të thellë të atyre që drejtojnë sektorin shëndetësor, të qeverisë, të kryeministit personalisht që ka dështuar totalisht në të gjitha proceset e menaxhimit të sistemit, të procesit, që nga muaj shkurt, dhe ashtu ka dështuar të ndëbinu që të shqipa jo them, edhe në procesin e domosdoshmërisë së vaksinimit të shqiptarve me vaksinat sigurta, në sasi dhe në ko të përpushme
me atë që do të realizohet në vendet e tjera të Bashkimit Evropian që do të fillojnë vaksinimin brenda mesit të dhjetorit. Por Amerikës u dëgjuat, deklaruan të fillojnë vaksinimin në 11 dhjetor. Gjermania dhe vendet të tjera do të fillojnë brenda mesit të dhjetorit. Italia pas nesër, kryeministri italian do raportojë në parlament, do japi grafikun dhe projektin e plot të vaksinimit të popullsisë italiane. Unë themi që po kryeministri shqiptar ku është? Pse nuk paraqit një projekt të qartë si do bëhet vaksinimi i popullsisë shqiptare? Me sasi, me data, me llojet e vaksinave, me atë ku janë certifikuar vaksinat që do vinë në Shqipëri, me përgatitjen e plotë të një infrastrukture, se ka nevojë për një infrastrukturë shumë të madhe, shumë të fuqishme. Kjo proces vaksinimi ka qenë gjë që duhet të realizuar në shumë pak javë i popullsisë një vendi me këto vaksina. Pse nuk bën? Zotë Shehu, po duke qenë se sipas jush qeveria ka zgjidhur këtë rrugë ndoshta për vaksinimin e popullsisë, a kanë të drejtë shqiptarët, populli shqiptar të shtektojnë ndoshta në vendet e tjera që po implementohet vaksina më herët që në dhjetor, pra në shtetin e Gjermanisë për ta marrë këtë vaksinë? Kjo është e diskutueshme sepse deri tash çdo vend po siguron vaksinat për ata, për banorët e vet dhe për ata që kanë kontraktuar me atë. Në mënyra të organizuara. Deri tash kjo varet nga kompanitë private, çdo bëjnë ndoshesën apo ndoshesin vaksinat të tjera, kompanive të tjera private për të shpërndarë në vendet që nuk kanë hyrë në atë kontratë të përgjithshme, por kjo realisht tregon absolutisht pa përgjithshmërinë, pa aftësinë, keq menaxhimin e shtetit shqiptar që nga kryeministri edhe për çështjen e vaksinës, ashtu si keq menaxhojë të gjithë procesin. Fatkeqësisht këtë problem pasaj e paguajnë e kanë mikurisë të tyre shqiptarë. Dhe po them diçka tjetër, në informacionin që un kam. Kovaksi, nëse ne jemi bazuar, do të fillojë të furnizohet me vaksina që nga muaj kolik i vjen dashur. Pra e kuptoni sa vonë, kur shumica dërmuese e vendeve të tjera ndoshta mund të ketë mbaruar procesin e vaksinimit të plotë deri në atë periudhë. Deri në atë periudhë, mendohet të filloj Kovaksi. Pra edhe duhet urgjentisht, shumë urgjent, ti trokitën në derë, vëndeve partnerë të rësishme, Bashkimit Evropian, të kërkohet që të Shqipëria të marrë sasi vaksinash nga kontingjenti tyre, në qofse do të mund të realizohet këtë gjë, sepse tash realisht është shumë vonë, numrat janë bërë. Zotë Shehu, po përse nuk është ngritur si problem ndoshta edhe nga ana opozitës, duke qenë se është referuar më shumë tek çështja e tenderave të mjekësisë apo tenderave të tjera, por që ky është një problem më madhor ndoshta edhe për situatën në cilën ndodhemi, duke ju referuar edhe shifrave. Mua më vjen keq që ju e thoni të gjë sepse unë personalisht Partia Demokratike e kam ngritur që mua sot. Ne kemi ngritur disa herë. Sigurisht, por nuk ju referohem juve personalisht, referohem gjithë opozitës, ndoshta duhet një zë më i fuqishëm për ta ngritur si shqetësim kryesor. Opozita e ka ngritur kryetari i Partisë Demokratike. E ka ngritur opozita ndërsi, e kemi ngritur ne si pjesë të opozitës. Opozita e ka ngritur që prej muaj shtator të çështjes. Jemi ne të parët që kemi thënë çfarë bëjmë Kovaksin, çfarë kufizime ka Kovaksin, çfarë probleme ka Kovaksin. Jemi ne që kemi kërkuar të negociohet me sa më shpejt që në muaj shtator me kompanitë prodhuese. Jemi ne që kemi kërkuar të negociohet me njëherë me vendet kryesore të Bashkimit Evropian për të futur në sasinë e tyre edhe për vendin tonë. Jemi ne që kemi thënë, shikoni si bën Kosova, pra e kemi ngritur jo pak shumë herë, por kur bie në veshë shurdhën, nuk është përgjegjësia jonë. Është përgjegjësia atyre që po e lënë Shqipërinë këtë gjë, siç e lënë për spitalet, siç e lënë për kujdesin pasor, siç po e lënë për tamponet, që jemi vendin me numrin më të ulët në Europë disa herë mbas të parafundit, ashtu siç e lënë edhe me centralizimin absolut, ashtu po e lënë të jeni të bindur edhe me problemin e vaksinës Covid, që është një problem i sigurisë kombëtare, do thohet tashmë. E qartë. Zotë Shehu, të falenderoj shumë që ishe me mua në këtë bisedë dhe shpresoj që në një bisedë tjetër të flasim për shifra më të ulta në raport me këtë sëmundje. Shpresojmë, absolutisht. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Kemi ardhur në fund të kësaj interviste, por jo vetëm, edhe në fund të këtij edicioni. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë, mirë takofshim.